E kthehemi në studio të flasim për lajmin e fundit të paraqitjes së nënës Monike Kryemadhit, zonjës Fatime Kryemadhi në ambientet e Spakut, ku është marrë në pyetje sa i takon pasurisë. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me avokatin Idajet Beqiri, i cili ka folur për vite me radhë sa i takon palishmërisë, i pretendon se kanë çiftin Meta Kryemadhi. Avokat, shumë faleminderit që e gjetë kohën në një njoftim të shkurtër. Po, faleminderit për ftesën, Gjoj, është kënaqësi të komunikoj me ju. Kënaqësi dhe për ne. Avokat, si jepe paraqitjen e fundit të zonjës Fatime Kryemadhi në SPAK? Ajo vetë në një prononcim pas daljes nga ambientet e SPAK-ut tha që është pyetur për çështjen e pallatit, diçka që është përmendur, ç'është e vërteta zonjës Kryemadhi, por që pretendoi se gjithçka e ka të faktuar me transaksione bankare. Çfarë po ndodh në këndvështrimin tënd? Po, e kam theksuar, ma dje edhe tek studio juaj, shumë interesant me këta politikanët tanë, sepse këta mendojnë si kur vina hena dhe jo si kur janë politikanë të këti vendi dhe që ne, do më thënë, e njojmë jashtëzakonisht mirë njëri tjetrin. Ne dim se si erdi Monika, do më thënë, kush ishë Monika këtu në Tiranë, edhe që nuk dua, do më thënë, që ta ashtu ta fyej se në një kategori të tillë kemi qenë të gjithë, edhe unë si ajo isha, që kur e filluam në 91-shin politikën, ajo e filluaj me i fustan e laj, thaj, vish, njek ishte. Si kur se edhe unë një kostum kisha dhe një pardesy të bardh, laj, thaj, vish, natën, laj, natën edhe vish ditën, sepse njek ishe. I tillë erdi dhe i Ilir Meta, të më falni për shprejen, po me brek në bëth erdi na skrapari, do më dhe në atere, kur erdi dhe këtu në Tiranë, këshu jetonim, dhe këto ishim kushtet tona, ishim të varfër, gjithë, do më dhe ishim të një kategorie. Dhe tani nuk e muarëm vesh që si u ben super miliarder këta, me qfarë? Me rogat e shtetit, bësh dot super miliarder i tjilë, nuk mund bësh dot. Kështu që edhe kjo zonja nështi, Fatimia. Ok, avokat, më falë të ndërpres që të ndjekim fjallën e saj dhe diskutojmë bitët. Kërkojnë djetë, se ndjekim sinkronë një minutë dhe këthejmë i diskutojmë bashkë. Dakë. Dhe një kërënari, kemi disa orë në SPAK, Po, si arrova, përpronë, unë jam mamaja Monikës, se u prandaj e keni ardhur këtu. Jam krenarë për vajzën që kam, edhe se më hoj, edhe sikur par lesësi, e dip se është kjo punë gjithë, që kur fillojt meret me djekësat ajo, unë të fillu në duke më bo. Pase vetëm një lutje do të bëjshë a gazetarëve, kam shumë respekt. Mos shkruni çfarë u thonë njerëzit që blehen, ose që bëjnë luftë politike. Verifikoni gjërat dhe pasa unë i sjarova gjithë gjërat e mira këtu. Udhëro? Por që eshin e blesh shpis me, unë si isha pa shpi, unë kam punu gjithë jetën. Unë qërte... Gratë që anime e përplonat? Po përplonin ti me... Në gjithje me qëfarë? Me qëfarë me shpin që kam. Unë s'kam qënë pa punë, se mund këshin zirë po me një pension 160.000, pas këm blesh shpi unë. A ka kërë e kontrolë në SPAK në banesën të uaj? A të kanë sekuestruar celularin? Êshtë sekuestruar celularin në banesën të uaj? Po mirë, që ka celular? Ka në gjithë, dhe qanë, asë kam bët tendera, asë kam bët djekësa, asë kam 5D, asë 7D. Po bajzat e zonjës Monika janë pyetur ditën e sotme? Jo, asë një, dhe s'kam se të pyetur, sepse ato i kam bulu unë. Unë kam palatin që jam bë. Si i kemë bulluar? Me shmem shpëzimet e mija që kam palatin, këto ka që më kalam buri që kemi punu bashkë. Për ju kujtoni... Dhe me të një janë në pasuria juaj që kemë ndimuar edhe vajzën? Po normal, pëse për fmiti kam, pëse për këj kam lekët. Për këj kam, ja shkoni shifni, keni gjitha me bankë. Zdo gjë është me bankë, derdi edhe dalje me bankë. Sa orë është ishë në spalë? Po s'karën që unë i thash vetë ati që të mbaroj. Mirë avokat, besoj e gjuat ishte kjo deklarata e zonjës Fatime Kryemadhi, e thot që kanë patur një tokë, kanë patur një shpi, kanë punuar, i kanë gjitha me bankë dhe me paratë e palatit, kanë ndimuar edhe vajzën. E besoni këtë histori? Po janë që sharaken ashtë këto justifikime do dalin tani. Jo, vetëm një gjeu, them, edhe me kaq njerëzit i kuptojnë shumë mirë situatat. Të qosh fëmijit në Angli dhe t'i shkollosh në Angli, minimumi për t'a shkolluar një fëmi në Angli në vit, minimumi po flasë, se ka shumë kërkesa tjera, po është 20.000 euro. 20.000 euro, 2 fëmi vend 80.000 euro. Po mirë, hajde ulemi, e zem edhe 20.000 euro të dy. Po këta të dy rogë,
si në presidencë apo kryeministre, ministre e tjera, nuk merë më shumë se 20.000 euro në vit. 20.000 euro, ti me 20.000 euro mban fëmijët atje. Atëre, që shumë bakan ata? Qa ku i gjentin ashtitarë dhe të tjera? Se ti 20.000 merë. Kështë mbaket 20.000 vetëm fëmijit. Pra me qëfar jeton? Pra si loj shpenzimi tjetër, me qa jeton ti? Më dhe, si përbalon ti jetën e tjera me radhë? Ilir Meta e krijoi LSI-n thjesht dhe vetëm si një SHPK. Çka do të thotë që qëllimi i vetëm i tij ishte që me ato vota që do merrte, do ta blinte domethën pushtetin dhe e bleu dhe pastaj me atë pushtet që bleu, me ata deputet që bleu, ai pastaj vazhdoi që të blinte 20% të ardhurave nga buxheti i shtetit që i vinin dhe të ardhurat tjera që i vinin Shqipërisë. Në çfarë? Në formën e punësimeve të ndryshme, në formën e drejtorëve të ndryshëm, drejtor dogane, drejtor kufiri, drejtor policie, e të gjitha pa përjashtim, të tëra këto vende 20% që mori Ilir Meta, si nga Sali Berisha, kur ishte një qeveri 2009-2013, edhe nga Edi Rama 2013-2017, këte 20% a i e ka shfrytzuar më shumë për të vjedhur, dhe për të grabitur pasurit e shqiptarve edhe gjepat e njerëzve. Nuk ka asë një loj vendi pune, nuk ka dhe në ajo Monika, sepse Monika faktikisht e din dhe gjithë, këtë do të pyës është ti, pyët një antar të thjesht LSI-së, dhe do të thotë që Monika ishe shefe kuadri, ajo e mëronte, do më thënë ajo qonte në pune tjera, dhe ajo mblithë prej tyre edhe lekët që duhet i binin ata, jonë atë 20% edhe të pagës ki merin. Se të shumë të kam shuar në punë, 20% da bjesh nuk e këmua. Edhe jam bërë super miliarder këta, sa vetëm operacionet plastike që ajo bënë atje në San Marino, vend 280.000 euro. Lere pasaj shpenzime të tjera. 280.000 euro? 287.000, ka që ishte qeku që ka shkuar atje në spital, gjithë familja e tyre, ka që ka vajtur, do më thënë, shpenzimi që kam bërë... Do janë dokumenta që ju i keni parë, avokat? Po, ju i kam parë, po kam bërë kalëzimin penal. Kalëzimin penal mi bazë në këture dokumentave, bërë, unë që kam quar spakut, dhe që spakut tani, si që shini juve, po i thret një nga një këta, dhe ka se po e stua telefona, i kanë hadu letër porosit nga jashtë, nga San Marino, apo e po, nga Kipru, apo e po, nga Austria, apo e po, për Ilir Metën. Pra, e kam fjallën që korupcioni i Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit është i përmasave të latarshme. Pasuria që kanë ata në të holla, në përbankat e ndryshme, kryesisht në Zvicër, deri dhe në Kongo, në Kipro, e të tjera në Angli, po në Angli kanë dhe pasurit paluqme shumë. Ma dje, edhe në San Marino kanë i pasurit paluqme, po atje në San Marino, se fillimi shflinin hotel, ta kur vini San Marino, kur benin këto operacionet, po herën e parë kanë vajtu në hotel, pas taj nuk vinin me në hotel, po vinin të kënjë vilë luksos dhe jeshtë zakonshme, të cilën nuk djetë se në qa emri e ka vendosur, atje Monika me Ilir Metën, por që spaku edhe këtë po e jeton, sikur se po e jeton edhe mjaftë gjera të tjera. Kështu që korupcioni këtyre pra thash, është i niveleve të përbindshme, do më thanë, edhe mjafton vetën privatizimet që janë bërë me firmën e Ilir Metës dhe në ndikimin e tia, qoftë kur ishte kryeministër i Shqipërisë, duke filluar me Bankën Kombëtare, edhe me të tjerat me radhë, pastaj me Armon, me ato katër hidrocentralet, edhe me aferën e Qes Dias, që është super aferë, jashtë zakonshme, sepse mjafton vetëm fakti që me ato para edhe me thesarin e krabës që Ilir Meta përvecoj, krasë këtyre që unë thash shpenzimeve ka që të më dha gjithandej, por ka bler minier zingu, të blesh minier zingu në Kongo, e ka bler 300 milion euro.
dhe jo vetëm e bleu këtë minierën e zingut atje 300 milion euro, por nga ana tjetër ata kongolezët i thanë na ndërto dhe një spital të atë madh që tjetë nga më të mirë të në Kongo, se po t'japi minierën e zingut dhe ndërtoje ai. Na ndërto dhe një shkollë, tha që tjetë shkollë model atë gjithë anët, prapë me ato që do t'japim atë minierën e zingut dhe e mori ai në premier, do vdhe e ndërtoj. Gjithmonë aferat i bënde me Kastrioti Ismailin edhe me atë avokaten amerikane Rebekën, dhe pasurit e shqiptarve, do më thënë, ju e shikoni vetë ku ka shkuar, ku ka shkuar Floriri Krabës, ku shkuan Lek dhe Qes Dias, që del, do më thënë, implikuar 100% aty i lirë beta dhe që ka, do më thënë, dore ti është në atë aferë, bashkë me Kastrioti Ismaila e të tjera me radhë. Kështu që kjo zoi tani ka ngelur keq dhe s'ka çka të thot kjo, nuk është problemi se këto të ardhura janë sa ato hyri që ka marrë kjo në atë tokën që paska tek ai pallati aty, edhe paska ndërtuar kjo pallate. Para njerëz si ka marrë leje kjo të ndërtimit atje. E dyta është e saj ku e gjeti këtë tokë kjo, na kush ja fali kësaj, kush ja dhuroi kësaj, kush ja shiti kësaj. Ku e mori kjo për post shpërdorimit safit të detyrës të Monikës edhe të Ilir Metës. Nga ana tjetër, ju po shikoni që ky klan, do të thënë klani Ilir Monika, që për nga pasurit janë përbindësha të vërtet, do të thënë u kalon Sali Berisha me familjen e tij, se ai është super miliarder, por më njëherë vendin e dytë në këtë drejtim është Ilir Meta. Dhe këta, do të thënë, me këto pasuri që kanë vënë. Fakti tani që edhe miqtë e tyre, edhe të afërmit e tyre i kanë vënë në lëvizje dhe Ilir Meta nga një anë u thot atyre u bën thirrje të hapur njerëzve të vetë në konferenca shtypi që lese i vdekja apo lëvizjes Partisë së Lirisë, se ka ndruar emrin ashtu, e ka bërë Pele. Po. Partisë së Lirisë sot vdekja mund t'i vijë sot vetëm nga vetja e saj. Domethënë që mos të kallëzojmë neve krimet që kemi bërë dhe njerëzit tan kur ti thresin, mos i kallëzojmë. Këtë thot Ilir Meta. Dhe nga ana tjetër, ju po shikoni çfarë përpjekje po bën me gjithë ata njerëz që kanë përfituar pasuri marramendse dhe që nuk janë vetëm të atyre që i kanë marrë, po ata gjysmën kanë, gjysmën e ka Ilir Meta. Por nuk dua ta ekzagjeroj dhe ta hiperbolizoj, por nuk po ndahet për shkaqe se shkojnë keq ata, ajo Gjensila me atë bashkëshortin e vetë. Jo, aty brenda është Ilir Meta, janë pasurit e Ilir Metës, sepse ata po vlerësojnë danike, po shkonë spaku dhe të këta, do të bëj verifikimin e të pasurive tyre, si i vune, si nuk i vune, dhe aty do të dali Floriri Krabës, që ka përdoru Gjensila dhe që vazhdojnë dhe dyqanin e kishtë atje në Durrës dhe vazhdojnë dhe shise Floririn e Krabës që i jepte Ilir Meta. Edhe kanë bërë pasurit jashtë zakonshme. Shikoni vetëm vila sa i bën aty. Si mund vijet një vila aty të Rolling Hills, më dhe në tek në komplekset tjera, jo minimumi është 1 milion euro, kësh bën këto, do më thënë, me një koncert që dhe në këti, apo i dim se kemi dhe ne, do më thënë, plot nga këta vipat këngëtare e tjera, dhe shikojmë se çfarë përfitimi ka e tjera, do më thënë, nuk mund të disponojnë miliarda, si që po disponojnë këta njerëzit që kanë qenë afër Ilir Metës. Do më thënë, po vazhdojnë tani të marin masat për t'i fshehur këto pasuri. E keqja më madhe është që SPAK po vepron me nga dalësi t'i ashtë zakonshme. Dhe për këte ka përgjegjësi të drejt për drejt Dumani, sepse po i le, do më thënë, po i lejon këta, po i lejon që t'i marin masat për t'i fshehur pasurit, duke i zvarritur procesin, duke mos goditur me njëherë, në befasi, do më thënë që t'godas, se kur Ilir Meta i di, edhe Monika Kryemadhi i di një jashtë zakonisht mirë aferat që kanë bërë, i di një jashtë zakonisht mirë me këpë bashkëpuntori i kanë bërë. Ja shikoni sot ju aty, me sa pash, do më thënë, edhe se në SPAK isha një gjyqë vetë sot aty, aty ri, do më thënë, e pret dhe e përcjell ajo guri debutetja atje e Ilir Metës, të jemën e Monikës, edhe, do më thënë, ajo e shoqërusja e saj. Ajo e shoqërusja e saj, se ajo si shoqëruse ka vepruar edhe me valigjet, që i merte me para, edhe me euro, edhe me
nga Tirana në Rinas, në Rinas si në Angli, edhe atje, domethënë, edhe e bande ishte si bank bashkë me një tjetër atje që ka qenë dhe drejtori këtu në Tirana, i drejtori Uri Sjellsi këtu në Tiranë, dhe që ai priste paratë Ilir Metës atje, ishte si bank domethënë, edhe që ja jepte fëmijëve apo edhe që blinin pasuri të ndryshme në Angli të saj. Dhe kjo guri tani i kalon të kufirin aty në Rinas pa gjithë keqë se ishi njerëz e Ilir Metës gjithë ata aty, edhe me 5 lek të qelbur atyre policisë daguanore e linin ata të kalonin jo valigje, po sikur edhe do më thënë edhe thesarin e shtetit ta kalonin atje, ata kompromentohen e korruptohen. Avokat, ju thoni që spaku është shumë ja vasht në raport me çështjet e denoncuara. Kur pret të ketë një vendim, gjithmonë në rast se do të ketë, sepse duhet i prezumojnë pafajshëm deri në fund procesit, por nga ajo që është thënë... Po, nuk flitet për pafajsi, edhe unë po i fajsoj, të them që këta janë të fajshëm, se nuk jam gjukat. Por, këto janë prova, këto janë fakte që janë servirur SPAK dhe SPAK, sepse ka dyshime të arsyshme, pa i ka nisur procedimet penale, dhe i ka nisur procedimet penale. Këto procedime penale, po them unë juve, për që s'dinë e mbaruar, po pse se qojnë gjyqë? Pse nuk marrin masë? Kjo është pyetje, pse po vonohet SPAK-u? Po pikërisht, pse po vonohet për Ilir Metën? Pse po vonohet për lobimin Amerikan, ku është brenda edhe Monika Kryemadhi? Pse po vonohen edhe tani po marrin, se kjo çështje sot me që ka vajtur kjo nëna e Monikës aty, Fatimia, kjo ka të bëjë me operacionet estetike që janë bërë atje, edhe me shpenzimet e pa justifikuara të Monika Kryemadhi, që si ka deklaruar gjithë të shumat mëdha që ka hargjuar. Për këte ka vajtur sot ajo. Po pse vetëm kjo aferë është? Po afera e rëndë dhe nga më të mëdha, do më thënë, që është plagë madhe për Shqiprinë dhe Shqiptarët, që është vjedhja Floririt Krabës, që s'po i delë zotë kush, qa bëhet me te? Por nga nga tjetër, qa bëhet dhe ky kryeministri aktual me qeverinë e tia, i cili me gjithë SPAK po vazhdon, po heton, po nxjerr, që këta nuk i justifikojnë pasuritë veta e tjera me radhë, do më thënë, me ato afera që kanë bërë gjitha. Pse nuk qonë padinë civile atje tek SPAK-u, që të paktën të marim më sa na u votë atje në krap, të marim në këta, se këta i grabitën ato thesarin e shtetit atje. Po e kemi bosh arkën e shtetit, kjo zdo zvëndsojnë ato, po si paguan këta që i kanë marë. Dhe ata nuk qojnë, pra qeveria aktuale nuk qonë padinë civile në procesin penal. Pse e bën një gjetë të tjilë? Sepse me sa shohë edhe unë, do më thënë, SPAK, më shumë po përpikjet që të bëjnë do i shembul aty këtu, për të thënë që ne po godasim, ne vajtëm se arrestuam e quam në arrest shpije Sali Berishën, ne tani do marim do qojmë në arrest shpije edhe Monika Kryemadhin, dhe këshu do shpëtojnë kriminelit e tjerë në aferat e mëdha e të rënda dhe do meren me këto cingrima. Këto që po marin ata sot janë thërrime, bual i madh i korupcionit dhe vend dhe buajt e mëdhenjë që e kanë grabitur, e kanë plaçkitur, e kanë vrarë për ta grabitur këtë vend. Janë familjet Berisha, janë familjet Meta. Po nuk shkua në burë këto afera kaq të rënda, këta dy, mos ta gënjej mendja SPAK-un, mos ta gënjej mendja Dumanin, se po bëna një gjetë madhe. Nuk i besojnë Shqipëria dhe Shqiptarët, dhe Shqipëria dhe Shqiptarët pastaj. O do vazhdojnë si shpo vazhdojnë sot, që të na të dhlem vetëm plejtë të pensionistët, ose do rikthehen, po do rikthehen pastaj me tjetër mendësi, me mendësi perëndimore, për t'i vënë me fshesë të hekur për para këta horra, edhe që të bëjmë shtetin ligjor, të bëjmë shtetin e së drejtës, me qëllim që të vej hakat e gizoti, të sekuestrojnë pasurit, të konfiskojnë, edhe të vej pasuria kombëtare të buxhetit shtetit, edhe në xhepat e shqiptarve, që u janë grabitur. Kjo është çështja. Avokat, pret që të ketë sekuestro pasurie në rast se, pra si funksionon, gjithmonë në rast se do të ketë vendim përfaqësi ose marrje të pandehur, gjithë të para që ju përmendni, mund vendosen në sekuestro? Po pa tjetër, vetëm për Floririn e Krabës, të vjedhur nga Ilir Meta dhe Sali Berisha, ju e keni parasysh që unë bëra kallëzimin penal dhe aqova SPAK. Dhe SPAK me Dumani, nuk ja Dumani, atyre po që si drejtus ishte tjetri, do më thënë, atje, prokuror, Kraja,
ata e rrëzuan, nuk e muarën në konsiderat atë kallëzim penal që unë bëra. Ja çova gjykatës shkallës partë posaçme unë, se nuk u pajtova me vendimin e Spakut që ja mbylli këtë aferë të Floririt Krabës, edhe Sali Berishës, edhe Ilir Metës. Dhe çfarë bëri ajo gjyqtarja e shkallës parë të Spak atje të gjykatës posaçme? Ajo e mori çeshtin e tha, vazhdoni, regjistro procedimi penal, hetoi këta dy persona, të sekuestrojnë pasuritë e këtyre dhe vazhdoni hetimin sepse është vjedhur Floriri dhe këta janë dyshuarit kryesor dhe ka prova që këta e kanë bërë një gjë të tillë. Dhe ç'a bëri pastaj Spaku? Spaku në vend që ta merrte edhe ta ndalonte këtu e të thoshte më njëherë, po, ka drejt kjo gjykatë e shkallës parë. Spaku nuk u pajtua, po tha jo, s'ka krim, tha, dhe ja çoi gjykatës apelit. Dhe te gjykata e apelit doli një gjyqtare atje, e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, që vettingun ajo e kaloi na Ilir Meta dhe na Monika Kryemadhi dhe ja shpërbleu duke thënë që ka drejt Spaku, s'ka vepër penale aty. Ja kemi çuar çeshje gjykatës lart. Pra kjo gjyqtare e shkallës parë urdhëroi të sekuestrojnë pasuritë të gjithëve këtyre, edhe të Ilir Metës edhe të Sali Berishës. Por vetë Spaku nuk e pranoi një gjë të tillë dhe hodhi poshtë. Atëherë e kupton juve që vjen apo nuk vjen pikpyetje mbi Spak? Vjen apo nuk vjen pikpyetje mbi Spak kur edhe për 1 janari të njëjtin gjë bëri Dumani. Marrëzoi atë kallëzimin që bëra, e hodhi poshtë dhe u desh gjykatë e lartë tani që ta urdhëroi thot, regjistroje dhe vazhdo hetimet aty sepse kemi krim edhe na thot në gjykatë e Strasburgut që këta ka bërë Sali Berisha këtë krim, i ka vrarë në bulevard, me urdhër ti janë vrarë edhe për të përfituar ai janë vrarë e të tjera. Pra këtu e kam fjalën që Spak, domethënë Spak mos mendoj se po na hedh ti syve me duke çuar ca drejtorë aty apo duke çuar atë që tha dhe edhe Fatimia na shni tha djegësit. Po se shpun djegësish, djegësit janë burg, djegësit na shni në raport me Çezdian, në raport me Alp Petrolin, në raport me Armon, në raport me hidrocentralet e privatizuara në mënyrë të kundëliqme, në raport me Bankën Kombëtare, në raport me këto aferat e tjera korruptive të cilat janë të kallëzuara penalisht, janë thërrime, janë gjethe, nuk janë pema këto, nuk janë degët e pemës këto. Prandaj as pak mos ta gënjej mendja se po gënjej shqiptarët me këto voglima që po merret edhe me humbjen në voglima. Duke u marrë me 101.000 gjerash, por që me 40-50 çështje që po vuan Shqipëria dhe shqiptarët, me ato 40-50 sikur një prokuror dy çështje të marrin ato që janë sensitive nga më të ndjeshmet, edhe që i sjellin buxhetit të shtetit dhe që i sjellin mirëqenie tek Shqipëria dhe shqiptarët, ata smeren. Pse punë bimësh narkotike, umboll do merret Spaku me vodhi, ai polici mori rrushfet 500.000 lekë të vjetra nuk mori, apo ai doganori atje, i punoi si doganës, apo ai kryetari i bashkisë paska bërë një tender atje për një rrugë me 300.000 lekë të reja, pse këtu flitet për miliarda. Nuk them që mos merren me këto, po me këto nuk merret Spak. Me këto merret prokuroria e juridiksionit përgjithshëm, merren gjykatat e juridiksionit përgjithshëm. Spaku është për krimin, për korrupsionin e lartë shtetëror. Spaku është për krimin e organizuar, për akte terroriste e tjera me radhë. Pra Spak mos ta humbasi veten, mos të mbytet në këto që po mbytet deri më sot. E qartë. Avokat, shumë faleminderit për bisedën, ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua. Faleminderit, Luaj. Mirë, ne do të shkojmë ndërkohë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.